Sot të ftuar në intervistë e kemi zëvendës kryeministrin dhe ministrin e arsyeve të Republikës së Maqedonisë së Veriut, zotin Bojar Osmani, edhe kandidatin për president të Republikës së Maqedonisë së Veriut në raundin e parë të votimeve. Zoti ministër, mirë se erdhe në audicionin. Zoti ministër, si pat këto zgjedhje të cilat përfunduan në garën prezidenciale? Kjo ishte hera e parë që keni marrë pjesë në këtë garë dhe çfarë po bëre kjo në jetën tuaj politike? Po, fillimisht mund të bëj dy analiza, një sa i takon garës politike mbrenda shqiptare. Këtu ne kemi shpallur dje një fitore të thellë kundrejt tash të quajturës opozitë shqiptare me mbi rreth diku 40,000 vota dallim, që është një numër i madh i votave, që në fakt vetëm e tregoi disponimin e sovranit e popullit se për ku është përcaktuar për integrimin evropian dhe për bashkëjetesën, kurse sa i takon zgjedhjeve në përgjithësi, për fat të keq përsëri qytetarët votuan brenda kampeve tyre etnike, sa i takon komunitetit Maqedonas dhe të tjerëve, dhe kjo paksa edhe përçarja e votës shqiptare pamundsoi që në raundin e dytë të shkon një kandidat shqiptar, dhe kjo e dëshmon edhe një herë se patëm të drejtë kur thamë se këto duhet të jenë zgjedhjet e fundit të drejtë për drejta për president, për shkak se presidenti duhet të zgjedhet në parlament me shumicë të dyfishtë. Dhe minister, kur thatë që është pa mundur kjo arritje një marrëveshje mes kampit shqiptar, mes votës shqiptare, a u shërbim të gjitha alternativat pasi një pjesë elektoratit ose opozita, pjesë e opozitës shqiptare kanë thënë që kemi pritur disa ditë për të pasur një kandidat propozuar, qoftë edhe neutral ose një kandidat jashtë partijak, që të kemi për kandidat përbashkët. Pasi në qoftë se do të kishte një kandidat të përbashkët, atëherë sot mund të jetë një kandidat për të dhënë Juve në raundin e dytë. Partia e tij nuk e ka ditur se ai do shpall kandidaturën, për shkak se e ka shpallur në Facebook. Dhe kryetari i tanishëm i partisë, që aso kohë kur shpalli kundër kandidatit jem kandidaturën ishte kryetari kuvendit, ai në rrjetet sociale ka kuptuar se kryetari i partisë shpall kandidaturë për president. Dhe me thonë, paraprakisht janë bërë gjitha përpjekjet që të kemi një kandidat. Zoti Ali Ahmeti e ka koordinuar këtë proces bile edhe me kundër kandidatin tim, duke ofruar që të bëhemi bashkë të gjejmë një figurë mbi partijake, që të gjithë të mbështesin, edhe për herë të parë një shqiptar të del në raundin e dytë. Në nënë leqën ne në ka shkelur në besë. Partinë e vetë nuk e ka informuar, partia vetë e ka ma kuptuar në rjetës sociale dhe prandaj ishte edhe rezultati i tilë dje se sinceriteti është shumë i rëndësishëm me qytetarin politikë. Zoti Minister, mbram ju festua dhe dy kampët shqiptare festuan. A kishtë e drejt të bëni një të tjilë dhe pse festuat? Kjo pak u nxit nga narrativi i opozitës, për shkak se opozita nuk ka pasur ofertë në këto zgjedhje. Vetëm ofertë ka pasur ne do erëzojmë Ali Ahmetin dhe do erëzojmë BDI. Dhe këto e bëjnë për 20 vite e kanë njëjtë dhe nuk e mësuan leksionin, se nuk erëzohet Ali Ahmeti me thirrje nëpër mitingje ose nëpër tubime të ndryshme. Po vetëm me ofertë serioze, alternative që duhet jetë më e mirë ajo se Ali Ahmetit e Bashkimit Demokratik për Integrim e Frontit Evropian tani. Dhe ajo situatë tillë e imponoi që dje u themi djema, mos manipuloni popullin se sovrani foli dje dhe sovrani u përcaktua për Frontin Evropian, për shkak se ky Fronti Evropian është diçka jashtëzakonshme. Është bashkimi i tretë i shqiptarëve. Shqiptarët tre herë janë bashkuar. Në 91-shën kur fillon demokracia, në 2001-shën në luftën për liri dhe barazi, dhe tani në 2024-tën për misionin e rrumbullaksimit të integrimit në Bashkimin Evropian. Prandaj Fronti është diçka biparti, është më shumë është një ide për ditë më të mira për vendin tonë. Cilat janë kushtet që do të keni ju në raundin e dytë të votimeve për partnerët e mundshëm? Dhe cilat do të jenë ato kritere cilat nuk do të tërhiqeni prej tyre? Për fat keq të ashtu quajtura opozitë shqiptare e inë në mënyrë indirekte e ndihmoi fuqizimin e opozitës nacionaliste Maqedone, e cila bile dje doli tha ne e mbështesim vetëm opozitën shqiptare se ajo na shkon në favor të politikave tona. Bile edhe disa ndërhyrje tjera
e ka ndihmuar në mënyrë indirekte fuqizimin e nacionalizmit. Unë gjatë gjithë fushatës kam bërë thirrje, kam thënë se kjo që po ofrohet në skenën politike është shumë e rrezikshme për vendin, për shkak se të kërkoni 61 deputet në një shtet multietnik, do të thotë se ju kërkoni përjashtimin e gjitha komuniteteve tjera. Të keni slogan i cili thotë t'ua kthejmë Maqedoninë maqedonasve është shumë koncept i rrezikshëm në shtetet multietnike. Prandaj vetëm mënyrë për të ruajtur arritjet tona që i kemi, për të fuqizuar rolin e komuniteteve, është fuqizimi i frontit evropian. Tash, gjithë ata mbështetës të opozitës, për shkak se u kuptua më kush është fitusi, duhet ta fuqizojmë fitusin. Dhe mbështetësit e tyre nuk kanë nevojë më ta përçojnë votën. Dje i kuptoj, ishte çështje e përcaktimit të fitusit, të komunitetet. Populli foli dje. Tash i ftoj ata, edhe ata që nuk votuan për mua dhe nuk votuan për ne, nuk kanë nevojë ta hudhin poshtë votën, po ta përkthejnë në mandatet frontit evropian. Sa më i fuqishëm fronti evropian, aq më i garantuar integrimin në BE, aq më të mbrojtura arritjet tona që i kemi bërë ndër vite. Zoti Osmani, cilat janë kushtet në qoftë se do të keni një marrëveshje qeverisë pas datës së 8 maj me VMRO-n permanent, pasi siç duket kjo parti do të ketë shumicën, do të jetë parti fituese këtyre zgjedhjeve. Shif, një gjë se nuk do lejojmë kurrë që komunitetet të vendosë dikush tjetër se kush do i përfaqëson komunitetet. Shqiptarët vendosin vetë dhe ata dje folën, unë shpresoj do e përsëritin atë vullnet edhe me 8 maj. Bosnjakët, turqit, romat, të gjithë folën se kush duhet të përfasoj. Ka kaluar koha e përcaktimeve nga të tjerët. Kemi pasur në Kosovë, ju kujtohet kur Beogradi përcakton të leadershipin e Kosovës. Kanë kaluar ato kohë. Nuk mundet as kush tjetër përcakton kush do i përfason shqiptarët në qeveri përveç popullit shqiptar. Kush do i përfason turqit përveç popullit turk. Dhe kjo është, populli dje foli dhe përcaktoi vullnetin dhe kjo duhet të jetë e qartë për të gjithë. Ajo çfarë duhet të ndodhë këto dy javë është që të bashkohen votuesit para se gjithash. Votuesit e opozitës tash duhet të ta fuqizojnë frontin evropian, që fronti evropian të bëhet edhe mbrojtës i tyre, të bëhet mbrojtës i barazis që kemi arritur, se ne sot kemi kryeministrin e vendit shqiptar, jemi duke folur me ministrin e partë jashtëm shqiptar, 30 vite ki shtetë nuk ka mundër të ketë ministr të jashtëm, keni ministrët finansave, në thonë një barazi për cilën po të kishim folur hapur para 15 vite, do na thonin këto janë, këto ndrojnë këta njerëz. Për atë që e kemi sot. Edhe tani po na kërcënohet kjo barazi. E vetëm një përgjigje është të fuqizojmë këtë front multietnik që të ndërtohet në mur kundër nacionalizmit dhe në ur drejt integrimit. A duhet që përsëri fronti shqiptar të bashkohet në kërkesat e tyre kundër qeverisë e cila mund të formohet në qoftë se shkelen ato kriteret e cilat ju kërkoni si që në ato integruse? Fillimisht është turpshme të ndahet vota në baza etnike, rasiste, votusit janë votues dhe ne kemi nderin të kemi çdo vot pavarësisht kush janë, si janë, qytetarët kanë të drejtë të barabartë, sa i takon të drejtës votës dhe ajo është e drejtë themelore. Por, humësit gjithmonë i duhet një pretekst për të arsyetuar para. Po, unë mendoj që nuk duhen votusit e tyre të ndihen të turpruar. Po, shumica foli. Tash ata vetëm duhet të marrin guximin edhe thonë, ne nuk do lejojmë që një nacionalizëm i tërbuar të na rrezikon të drejtët. Ne do e mbështesim frontin evropian dhe fronti evropian do jetë gardian i gjithëve. Prandaj nuk ka nevojë për arsyetime, për alibi të tilla. Kaloi votimi. Deri dje lejohej, ishte fushata, rezultatet dolën, tash duhet fuqizimi i frontit evropian. A do të jenë kushte kryesore ato të ndryshimet kushtetuese për partnerët e arshëm dhe në qovë se nuk të realizohen këto kushte, si do të veproni? Nuk mund të ketë qeveri pa marrëveshje për ndryshimet kushtetuese. Për shkak se interesi rus këtu është që të difuzoj konfliktet në përbot që të humbet fokusin në mbështetjet Ukrajinës. Bile dhe lufta Iran-Izrael është nxitur prej Rusisë. Ata duan edhe në Ballkan sa më tepër shtete jo stabile, që bota të fokusohet këndej dhe ata të mund të fitojnë luftën në Ukrainë. Perëndimi është
nga anë tjetër I interesuar që në Ballkan të ruhet stabiliteti. Dhe ata me çdo kusht po bëjnë përpjekje që Maqedonia e Veriut të ruan harmoninë ndëretnike edhe integrimin euroatlantik. Dhe mesazhi I tyre është shumë I qartë. Dhe unë mendoj që fronti evropian është përgjigje e thirrjes ndërkombëtare për ta ruajtur kursin e vendit edhe për ta ruajtur harmoninë ndëretnike. A do të ketë kushte specifike për partnerin e mundshëm me qeverisës dhe a kanë kërkuar alatet europrendimor që të ketë kushte për të ruajtur integrimin dhe pasi si duket kjo parti nacionaliste është kundër këtyre integrimeve të vendit në raport edhe me atë marrëveshjet që kanë të bëjnë me ndryshimet kushtetuese edhe ato që kanë ndryshimet kushtetuese që janë paraprakë edhe me Bullgarinë. Hyrni, ndryshimet kushtetuese janë obligim I Bashkimit Evropian për të hapur kapitullin e parë. Për të hapur kapitujt e parë që të përfundojmë me kapitujt deri në 2028 dhe të bëhemi anëtarë në vitin 2030. Cilat janë këto ndryshime kushtetuese? Ti fusim, ti përmendim pakicën bulgare prej 3500 bulgar në preambull të kushtetutës bashkë me Maqedonasit, Shqiptarët, Turqit, Vlehës, Sërbët, Romët. Shqipni, vetëm duhet të përmenden. Ajo është kusht për të bërë anëtarë të Bashkimit Evropian. Ky është problem artificial, ky është problem I krijuar vetëm për ta përdorur në fushatat zhvillore. Nuk ja vlen të jemi peng si shtet dhe si popull për shkak një intervenimi tillë në kushtetutë që absolutisht nuk e rrezikon shtetin bile e forcon pozicionin e maqedonezëve se I tregon bullgarët si komunitet të veçantë nga shumica maqedone, duke marrë parasysh pretendimet e disa nacionalistëve bullgar që thonë se ky është një popull. Nëse I futni bullgarët në kushtetutë, në fakt ju tregoni se janë popull në vete nga shumica maqedone. Mirpo edhe pse shkon në favor tyre, partitë politike për fat keq janë të interesuara ta shfrytëzojnë si emocion për fushata elektorale, por nuk mendojmë që kemi më rezervat njerëzve për të toleruar status quo në integrime. Njerëzit po na ikin çdo ditë, shkollat po na zbrazin për një standard më të mirë në Bashkimin Evropian. E vetmja mënyrë për të ndalur njerëzit, për të kthyer ata që kanë shkuar, është ta antarsojmë vendin. 20 vite humbëm me çështjen e emrit. A do lejojmë tash edhe për një ndryshim kushtetutës që është aq I pa rrezikshëm për vendin. Bilesh në favor të vendit, të humbim edhe 20 vite, të humbim edhe 500.000 njerëz tjerë. Prandaj fronti është bërë bashk. Partitë politike që kanë qenë oponent serioz në jetën e tyre politike, janë bërë bashk për mos lejuar që asnjë ditë më të humbim nga integrimi I Bashkimit Evropian. Prandaj edhe një herë I ftoj edhe mbështetësit e opozitës shqiptare që të fuqizohen në front, të bëhem bashkë me frontin, të garantojmë deri në 2030 të bëhemi pjesë e Bashkimit Evropian. Zotë Ministre, ju keni luajtur një rol të rëndësishëm në gjeopolitikën e diplomatike të Ballkanit. Ju si ministri jashtëmi keni organizuar edhe konferencën e orit ku është diskutuar çështje të rëndësishme, dialogu mes Kosovës dhe Serbisë. Si e keni pa këtë dialog dhe a duhet të ndryshojmë mënyra e tij? Unë mendoj që ka pajtueshmëri të qeverisë Kosovës, Bashkimit Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës që duhet zbatuar edhe marrëveshja e Brukselit, edhe aneksi I Ohrit, dhe ne këtë e kemi inkurajuar. Ne kemi ndihmuar në Ohër, kemi qenë një koqirë të atij procesi, duke dashur më tepër dhe na kanë zgjedhur neve, duke dashur tregojnë se ja Maqedonia e Veriut bëri kompromise të dhimbshme me emrin, po sot është në NATO. Kështu është edhe me ju. Duhet bënin kompromisit dyja palët, mirë po e ardhmja juaj është në NATO, e ardhmja juaj është në Bashkimin Evropian, përshak se kështu është politika ndërkombëtare. Dhe ne kemi qenë aty me Zotin Ahmeti gjatë gjithë ditës, nëse ju kujtohet, me Zotin Kurti, me delegacionin e tyre, për të dhënë mbështetje morale, për të inkurajuar, që të ruhet koordinimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne nga eksperienca jonë e dim që mbrapa çdo suksesi të vendeve tona, popullit ton, qëndron një vulje Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nuk mundemi të bëjmë pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës asgjë vetë. Dhe prandaj porosia jonë gjithmonë të gjithë politikanët në rajon ka qenë mos prishni raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se mund t'ju duket normale për një moment, po në moment e kyçe do e shihni se sa është e rëndësishme të keni Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas jush. Ne e kemi ndjerë në likurën tonë mbështetjen e tyre dhe çka do të thotë ajo për pozicionin e shqiptarëve sot dhe pozicionin e Maqedonisë së Veriut. Unë mendoj që e thashë edhe diku tjetër. Ka dy rrugë.
ose luft, ose pajtim. Nuk ka rrugë të tretë. Status quo-ja është e paqëndrueshme. Luftat në Ballkan kanë përfunduar. Tash është koha e pajtimit. Dhe duhet të gjithë të ngritemi mbi nevojën e politikës ditore, të mendojmë për gjeneratat e ardhshme dhe jo për zgjedhjet e ardhme, dhe të mbyllim këtë çështje. Pozicioni i Maqedonisë Veriut është duhet këtë njohje ndërsjellë nëpërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe dyja vendet të rrugtojnë drejt Bashkimit Evropian. Ne duhet pajtohemi. E di emocionet që përdoren edhe në zgjedhje, ja, ky don të pajtohet me Serbinë. Franca dhe Gjermania kanë humbur miliona njerëz në luftat mes tyre, por sot janë dy motorët e Bashkimit Evropian. Koha e luftave ka përfunduar. Tash është koha të normalizojmë raportet, njohjet ndërsjellë, të implementojmë marrëveshjet, të ecim përpara drejt Bashkimit Evropian. Nuk e dim ka shkon politika botërore. Nesër mund të jetë ajo multipolare. Në një dialog ndërkombëtar mund në tavolinë të keni edhe një aktor tjetër, të cilin nuk e kemi sot. Mund të jetë Kina nesër në tavolinë, mund të jetë Federata Ruse nesër në tavolinë. Prandaj duhet të shfrytëzojmë këto momente, derisa gjeopolitika është në favorin tonë, derisa Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin këto politika të mira të Bashkimit Evropian, dhe të shfrytëzojmë. Unë, nga eksperienca jo, për shembull, para 20 viteve, ne kemi qenë në grup me Slovenin dhe Kroacin për antarësim në BE. Oferta për emrin ka qenë më e mirë se sot. Ka qenë Republika e Maqedonisë Shkupi, në klapa Shkupi. Po ta kishim pranuar atëherë, edhe do ishim në BE sot, bashkë me Kroacin, edhe do e kishim një emër i cili është më i pranueshëm për njerëzit. Edhe humbëm shansen, edhe humbëm 500.000 njerëz, edhe në fund zgjodhëm një zgjidhje e cila është më pak e pranueshme për njerëzit. Do me thënë që koha nuk favorizon pozicionet tona. Duket se Bashkia Ndërkombëtare kërkon që të nxjerrët një pikë nga marrëveshja e Orit, ajo është saktësisht asociacioni. A jeni ju për një qëtë tjilë dhe a duhet kjo marrëveshje të zbatohet në tërsi? Tash, shumë, është çështje e Kosovës dhe Serbisë si do pozicionohen, unë nuk jam ndërmjetësues i drejt për drejt, nuk mendoj që asociacioni duhet ndohet si pik nga sinkronizimi i pikave tjera, po duhet tjetë një ndërlidhje. Për shembull, unë e di me Greqinë, kuri për shkak se kam qenë pjesë negociatave me Greqinë për emrin, fillimisht bëm disa hapat mirëbesimit. Ne ndruam emrin e aeroportit edhe të rrugës, autostradës për në Greqi, e kishim Aleksandri i Madh, ata na lejuan të hymë në fazën e dytë të marrëveshjes për stabilizim asociim dhe një organizatë tjetër ndërkombëtare. Do të thonë, hap pas hapi ndërlidhnim hapat për të krijuar mirëbesim deri sa mbrim të marrëveshja e madhe e Prespës. Edhe unë mendoj që kështu duhet lidhen hapat. Një hap njëra palë, një hap tjetra palë. Edhe pastaj në mënyrë reciproke derisa të arrihet deri te marrëveshja e madhe. Por sidoqoftë pavarësisht unë mendoj që duhet ruhet koordinimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo është kyçe, kjo është e flas nga eksperienca jonë. Kjo është alfa dhe omega në politikën ndërkombëtare. Politika ndërkombëtare është e ashpër, është e pamëshirshme. Ka popujt më dha në botë që nuk kanë drejtën e shtetit sot. Për shkak se politika ndërkombëtare ka qenë e geopolitika, geografia, ka qenë e ashpër ndaj tyre. Ne kemi fatin sot, kemi të jetojmë 5 minutat më të mira tona si popull në historinë tonë. Dhe kjo si rezultat i politikave strategjike, vizionare, koordinimeve ndërkombëtare, është shumë më rëndësi. Mos ta humbim atë vizion të madh duke u marrë me politikat e ditore. Nëse në qeverinë e ardhshme do të jesh ministri i punëve të jashtme, si do ta bëni këtë punë dhe a do të ketë ndryshime në kursin e politikës së jashtme? Unë mendoj që në këto zgjedhje, pavarësisht që ka shumë parti politike, janë në fakt dy opsione kundërthënëse që parashtrohen para qytetarëve. Opcioni i izolimit ka shi opcionit integrimit. Është opcioni i bashkëtesës ka shi opcionit të supremacisë etnike që kërkon 61 deputet. Njerëzit, prandaj ne uniftoj, që të fuqizojmë frontin evropian për shkak se paraqet bashkëtesën në bashkimin evropian. I tillë është fronti evropian. Alternativa është mos bëhen ndryshime kushtetuese, ti humbim edhe 20 vite, na ikin gjithë njerëzit, na zbrazet vendi, e shifni luftat e mëdha rajonale do krijojnë shumë flukse refugjatësh.
refugjatët dhe migrantët do gjejnë tokat lira për të populluar. Nuk na duhet ne shtet i zbrazët prej njerëzve, nuk ruhet identiteti i shtetit duke bërë shtet të zbrazët. Ne duhet t'i ruajmë njerëzit këtu, duhet t'i kthejmë ata që veç më kanë shkuar në kërkesë të jetës më të mirë, edhe të bëjmë jetë më të begatë për njerëzit. Prandaj, kjo është alternativa e vetme çdo politik tjetër. Është politik populiste, politik që do na kthehet ashpër, do na hakmeret ashpër mbi ne dhe mbi gjeneratat që vijnë. A rrezikon Ballkani në një konflikt të mundshëm pasi gara matime vazhdon të jetë e madhe edhe kryesisht atë po e bën Serbia? Unë mendoj që Ballkani perëndimor është tokë pjellore me dosje të hapura të cilët munden shumë lehtë keq përdore nga qendrat ndryshme malinje. Kujtoj që ka interes rus që Ballkani Perëndimor, për shembull, nëse nuk e di e keni ndëgjuar, po për herë të parë ambasadori rus në Podgoricë thotë, nuk është vetëm antarësimi në NATO kërcënim për sigurinë nacionale ruse, edhe antarësimi i vendeve të Ballkanit në Bashkimin Evropian tani është kërcënim rus. Kjo është një ndryshim kualitativ i politikës ruse. Dikur ka qenë vetëm antarësimi në NATO, kurse antarësimi në BE është marrë si diçka e lejueshme për politikën ruse. Tash edhe antarësimi në BE shihet si kërcënim. Dhe kjo flet se Ballkani Perëndimor është në radarin rus temë e rëndësishme. Ata e kanë dodikun në Bosnjë-Hercegovinë në Sust, që nesër mund të aktivizojnë destabilizimin e Rusisë e Bosnjë-Hercegovinës. Kjo e lidh Serbinë, Kosovën, Maqedoninë e Veriut. Prandaj politikan vizionar tani duhet të fokusohen në ruajtjen e qartësisë strategjike. Kjo është kryesore. Ndihmohet Ukraina që të fiton luftën atje, se po fitoj Rusia në Ukrainë. Është vetëm fillimi i ambicieve imperialiste ruse. Ukraina është vetëm stacioni i parë. Atëherë Rusia shëndrohet në faktor ose lojtar gjeopolitik botror, euroaziatik. Dhe atëherë vetëm fillon me ambicjet e saj drejt Evropës. Në më thonë, dy qëllime duhet të kemi ne si politik. Një të mbështesim Ukrainën, të fiton luftën, që të ndalim Rusinë atje, dhe në dy të ruajmë këtu qartësinë strategjike. Po filluam këtu mjegullat strategjike, frustrime të shëndrohen në orientime gjeopolitike. Këtu toka është pjellore për çfarë do lloj destabilizimi dhe konflikti. Andaj janë atë serioze këto zgjedhje në Maqedoninë e Veriut. Suizanski ministër dhe ministri i jashtëm i Republikës së Maqedonisë, Osmani Prendeçi, janë dy sjellën. Faleminderit shumë për mundësinë.